Ramush Haradina ka folur me tonë të ashpër dhe ka lëshuar akuzat të forta ndaj kryeministit Albin Kurti. Në një intervistë Haradina ka deklaruar se me veprimet që bën Kurti i krijon hapësirë serbisë që të rrezikojë territorin kosovar. Ai tha se Aleksandër Vučić i intereson që në pushtet të jetë Kurti. Haradina shtoi më tej kur tha se Albin Kurti po bën çdo gjë të largojë aleatët e sigurisë nga Kosova, dhe se burimi i agjendës së tij është në mos dhe zbatuos nga ky i fundit. Ajo që i ka ndodhur Kosovës është më e keqja që ka mundur t'i ndodhë. Ata që erën në pushtet duke shfrytëzuar popullin, jo duke i shërbyer, e vazhduan këtë logjikë dhe në pushtet. Çdo agjendë vonë shërbim të popullaritetit të tyre dhe jo të Kosovës. Serbia e ka në doktrinën të veten dhe interesimin ndaj serbëve të Kosovës, dhe këtu e kanë shpërndarë në të gjithë misionet e veta. Kanë dhe një hapësirë brenda institucioneve të tyre që e shfrytëzojnë dhe rusët. Edhe pse Serbia është palë për antarësimin në Bashkimin Evropian, Rusia ka akses. Serbia do e kishte të pamundur të ndërmerrte çdo lloj veprimi, sikur Kosova të mos i bënte gabimet e veta. Ndihmën më të madhe Vučićit dhe palave që duan ta rrezikojnë, ja jep Kurti dhe qeveria e tij, me veprimet dhe gabimet që ajo krijon atyre, argumente dhe hapësirë. Vučić i intereson të mbaj Kurtin në pushtet në Prishtinë, sepse atij i arsyetohen veprimet, qofshin ato më të rrezikshmet. Ju e pa që nuk morën ndëshkimin e merituar për sulmin në Banjsk. Pra sjellja jonë krijon hapësirë manovruese Vučićit, deri në mundësinë për të na rrezikuar prapë.